Qendra e Konsumatorit Shqiptar pozbaton aktualisht projektin Indeksi i Konsumatorit Vendor me mbështetjen e Lëvizjes Albania. Në një intervistë për Adrianet, drejtoria ekzekutive Ersida Deliti ka shpjeguar rëndësinë e zyrave për mbrojtjen e konsumatorëve pranë bashkive. Rezulton se rreth 70% e këtyre njësive vendore nuk e kanë të ngritur këtë strukturë, nënvizon zonja Deliti. Indeksi i Konsumatorit Vendor është një projekt që zbatohet nga Qendra e Konsumatorit Shqiptar me mbështetjen e Lëvizjes Albanisë dhe Agjencisë Zviceriane për Zhvillim. U pa nga studime dhe njëkohësisht nga komplet informacione në teren që në përbashkit dhe njësit e qeverisjes vendore nuk ka zyra për mbrojtjen e konsumatorit. Strategjia ndërsektoriale për mbrojtjen e konsumatorit dhe mbikëqyrjen e tregut 2015-2020 parashikon që në 61 bashki të vendit duhet të ketë nga një zyrë për mbrojtjen e konsumatorit. Një zyrë e cila duhet përkthehet në një strukturë specifike me specialist specifik për të mbuluar të gjitha kompetencat në fushën e mbrojtjes së konsumatorit. Aktualisht, qendra ka dërguar 61 kërkesa për informacion në të 61 bashki. Është vënë re duke përjashtuar Bashkinë Tiranë, e cila që nga viti 2011 ka të strukturuar Agjencinë e Mbrojtjes së Konsumatorit si një strukturë me mbi 200 punonjës, duke mbuluar të gjitha sferat e mbrojtjes së konsumatorit në nivel vendor, bashkitë e tjera janë në përpjekje dhe në tentativë për ta krijuar. Por pjesa më e madhe, mund ta themi rreth 70% e bashkive, nuk kanë një zyrë specifike për mbrojtjen e konsumatorit. Ktu duhet përmendim që Bashkia Lezhë e ka strukturuar me diku ke rreth 5 punonjës. Bashkia Kamës është duke ngritur këtë zyrë nën modelin e Agjencisë së Mbrojtjes së Konsumatorit të Bashkisë Tiranë, ndërkohë që një pjesë e mirë e bashkive ende nuk na kanë kthyer përgjigje. Në kuadër të këtij projekti, nga Qendra e Konsumatorit Shqiptar, gjatë muajve qershor korrik, është zhvilluar dhe një sondazh online, ku kanë marrë pjesë mbi 600 qytetarë. Me synim, mbledhjen e të dhënave mbi nivelin e njohurive që aktorët e shoqërisë civile, si qytetarët, të rinjt, ekspertët, akademikët, dhomat e tregtisë dhe industrisë, mësuesit, kanë mbi mbrojtjen e konsumatorëve dhe rolin e bashkive në realizimin e saj. Duhet të thënë që ligji për njësitë e qeverisjes vendore dhe funksionet dhe kompetencat e saj, si dhe strategjia përkatëse e decentralizimin dhe njësitë e qeverisjes vendore 2015-2020, i zgjeroi mjaft kompetencat në fushën e mbrojtjes së konsumatorit. Dhe ajo që është vënë re është që të gjithë qytetarët, por gjithashtu edhe vetë bashkit, e konceptojnë këtë zyrë në nivel të një veterineri ose në nivel të një agronomi, gjë që nuk është reale. Për këtë, në gjatë periudhës së pandemisë, konkretisht gjatë periudhës qershor korrik, bëm një sondazh online që kishim si qëllim të konstatonim se cili ishte niveli i konsumatorëve dhe qytetarëve në fushën e mbrojtjes së konsumatorit në nivelin e qeverisjes vendore. Ky sondazh u realizua online për rreth 4 javë, dhe në të morën pjesë mbi 600 qytetarë, kuptohet sepse dhe periudha ishte gjatë gjithë kohës, periudhë pandemie dhe pjesa më e madhe të gjithë organizatave fijuan me këto sondazhet online. Pjesa më e madhe e qytetarëve, diku rreth 70% e tyre janë të moshës 18 deri në 40 vjeç, ndërsa pjesa tjetër janë qytetarë mbi këtë moshë. Duke referuar dhe faktin që meqenëse ishte një sondazh online, kuptohet që qytetarët realisht, domethënë këta mosha mbi 40 vjeç që kanë pak më të vështirë kontaktin. U vure që pjesa më e madhe e tyre, rreth 50%, e lidhshin në fakt konsumatorin me konceptin e njësive ose konceptin e konsumatorit vendor, jo qendror. Megjithëse nga të gjitha studimet në teren apo dhe kontakte në teren që ne kemi pasur, është vënë re që pjesa më e madhe e qytetarëve lidhin konsumatorin vetëm me konceptin e konsumatorit ushqimor, ndërkohë që ka një sër kompetencash në nivel për konsumatorin jo ushqimor dhe në nivel vendor. Çfarë u vure tjetër nga sondazhi? U vure që një pjesë e mirë e qytetarëve kishin informacion që në bashkitë e tyre ka zyra për mbrojtjen e konsumatorit. Kjo në fakt është disi për të diskutuar, për faktin e vetëm sepse pjesa më e madhe e tyre, rreth 70% ishin Tiranë-Durrës. Dhe në fakt edhe organizata Qendra e Konsumatorit Shqiptar ka vepruar më shumë në këto dy qytete, dhe plus që Agjencia e Mbrojtjes së Konsumatorit, plus ekzistenca jon pranë qytetit të Durrësit ka treguar një nivel më të lartë të informimit dhe të ndërgjegjësimit. Mëtej është vënë re që nëse do t'i drejtohen bashkive, konsumatorët vendorë për problemet që ato kanë, preferojnë të shfrytëzojnë njohjet personale. Do me thënë nuk është që përdorin, le themi, mjetet zyrtare të komunikimit, përgjësish post, email, apo edhe telefona, numrat e gjelë për që janë. Pjesa më e madhe e nga sondazhi doli që pjesa më e madhe e lidhin konsumatorin, kryesisht në aspektin e transportit publik urban,
dhe me detyrimet që kanë bashkitë për inspektorët e tregjeve për të monitoruar pikërisht tregjet për fruta perimet dhe kjo mund në fakt të dedikohet më shumë edhe sepse dhe vetë mediat kanë qenë më aktive në këtë pjesë kanë monitoruar tregjet në lidhje me sigurinë e konsumatorit dhe deri diku e lidhin konsumatorin dhe me disa aspekte të tjera sikurse është inspektorati vendor i mbrojtjes së territorit dhe policia bashkiake nuk është vetëm kaq një konsumator vendor ose le të themi bashkitë në nivelin e konsumatorit vendor kanë një numër shumë të madh kompetencash. Me qëllim informimin dhe ndërgjegjësimin e konsumatorëve në lidhje me rolin dhe kompetencat e njësive të qeverisjes vendore në mbrojtje të konsumatorëve, Qendra e Konsumatorit Shqiptar ka hartuar dhe shpërndar edhe 4 fletpalosje, njëra prej tyre mbi mbrojtjen civile. Janë 4 fletpalosje të realizuar nga Qendra e Konsumatorit Shqiptar, por që kjo është konkretisht për mbrojtjen civile dhe është ngushtësisht e lidhur dhe me situatën e Durrësit dhe pas tërmetit, ku bashkitë kanë një sër kompetencash dhe një sër detyrimesh për konsumatorët. Dhe kuptohet që referenca e konceptit të emergjencës civile dhe fatkeqësive natyrore nuk referohet vetëm fatkeqësive të tjera sikurse janë tërmetet, përmbytjet e tjera, por gjithashtu dhe zjarret apo dhe aspekte të tjera. Dhe detyrimet dhe vetë koncepti dhe detyrimet që bëhen qoftë nga strategjitë kombëtare, vetë njësitë vendore duhet të ketë një strategji të tyre që lidhet me pikërisht dhe me zvoglimin e riskut nga fatkeqësitë në përputhje me ato çfarë parashikojnë strategjitë kombëtare. Kjo është një fletpalosje e përgjithshme në fakt që referohet mbrojtjes konsumatorëve në nivel vendor ku konsumatorët orientohen se çfarë kompetenca kanë bashkitë në nivel vendor dhe këtu në fakt mund ta lidhim dhe me detyrimin që kanë bashkitë për të informuar dhe ndërgjegjësuar konsumatorët. Në një përpjekje të saj, Ministria e Financave dhe Ekonomisë rreth 2 ose 3 vite përpara, në përputhje me strategjinë ndërsektoriale për mbrojtjen e konsumatorit dhe mbikëqyrjen e tregut 2015-2020, filloi të ngrinte disa të bënte takime me Ministrinë e Qeverisjes Vendore dhe tentoi të ngrinte 2 zyrat për mbrojtjen e konsumatorit, të cilat në fakt nuk rezultuan efektive. Një ndër kompetencat kryesore të këtyre zyrave nuk është vetëm që konsumatorët të shkojnë aty dhe të ankohen, por të informojnë dhe të ndërgjegjësojnë konsumatorët. Gjë që realisht, edhe në këto 61 kërkesat që ne kemi dërguar bashkive, bashkit pretendojnë që kanë informuar dhe ndërgjegjësuar në fakt praktika, takimet në teren me qytetarët kanë treguar që një gjë e tillë realisht nuk është se ka ndodhur. Kështu që një ndër detyrimet nuk është vetëm qasja dhe trokitja e qytetarit, sepse ju e dini shumë mirë që qytetari e ka më të lehtë që të shkojë të trokast nëse ka një problem me bashkin e qytetit të tij, sesa të shkojë në nivel qeverisje qendrore. Pra nuk është vetëm që të ankohet, por gjithashtu të informojë dhe të ndërgjegjësojë. Dhe në momentin që bashkia nuk e ka në kompetencë, realisht duhet ta orientojë qytetarin, pra specialisti për këtë, ose kjo zyrë për mbrojtjen e konsumatorit duhet ta orientojë qytetarin drejt trajtimit të ankesës në instancat konkrete që janë përgjegjëse. Në fakt vetë sondazhi, nëse do të referohemi, tregoi që qytetarët kanë më shumë besim në organizatat e fitimprurëse në trajtimin e ankesave sesa nga vetë institucionet në nivel vendor, sepse në nivel vendor, përveç zyrës, qytetarët mund të ankojnë dhe pranë këshillit bashkiak përkatës ose dhe pranë kryetarit. Një tjetër aspekt shumë i rëndësishëm është pastrimi i qytetit dhe mbetjet e ngurta, gjë që realisht me qytetin e Durrësit aktualisht ka qenë një problem, qoftë pastrimi dhe mbetjet aktualisht, dhe që sërish ka një sër kompetencash njësitë e qeverisjes vendore dhe që referohen brenda kontekstit të konsumatorit vendor, sikurse është dorëzimi, mbledhja e mbeturinave, pastrimi dhe grumbullimi i tyre, transporti, menaxhimi, lagja rrugëve dhe në mënyrë specifike dhe trajtimi i mbetjeve, ku duhet ketë një rregullore specifike pastrimi. Një tjetër element shumë i rëndësishëm është dhe transporti publik urban, qendra ka qenë aktive në fakt dhe ka realizuar një projekt të tillë para disa vitesh po me Lëviz Albanian, dhe ku vetë qytetarët në rastin kur nuk respektohen detyrimet e operatorëve të transportit, duhet që të ankohen. Dim që këto licencohen nga këshillat bashkiak dhe së bashku me kontratën përkatëse, gjithashtu jepen edhe përcaktojnë dhe detyrimet që kanë operatorët, sikur se janë vendqendrimet e qytetarëve, vizimet, sikur është sjellja korrekte. Veçanërisht nëse do ta lidhem dhe me pandeminë aktualisht, duhet të themi që operatorët e transportit duhet të respektojnë distancat për qytetarët, duhet të respektojnë vendosjen e maskave, vetë këto faturinë dhe shoferi duhet të kenë shenja dalluese, se linja duhet të kenë emërtimin përkatës dhe në veçantë duhet të respektohet realisht edhe koha, distanca nga mjeti i transportit në mjetin tjetër.
Ne mund të themi që në Tiranë ka pasur shumë ankesa, edhe gjatë periudhës së pandemisë, dhe që Agjencia e Mbrojtjes së Konsumatorit atje ka vepruar efektivisht. Drejtuesja ekzekutive e Qendrës së Konsumatorit Shqiptar, Ersida Teliti, e vë theksin edhe të pritshmëritë e projektit Indeksi I Konsumatorit Vendor, siç janë ngritja e dy apo tre zyrave për mbrojtjen e konsumatorëve pranë bashkive apo arsimi një manuali për konsumatorët vendor. Ky projekt sot, që është indeksi konsumatorit vendor, nuk do të fokusohet vetëm në këtë pjesë. Ne do të vazhdojmë takimet me 61 bashkitë, do të bëjmë disa trajnime për të ngritur organizatat jo fitimprurëse në qytete të ndryshme për t'i fuqizuar në kontekstin e mbrojtjes së konsumatorit dhe fokus kemi gjithashtu edhe të trajnojmë gazetarët në mënyrë që të përcjellin më së miri problemet që lidhen me konsumatorin në nivel vendor. Dhe në përfundim do të dalë një raport për të 61 bashkitë, duke synuar duke renditur se cila është bashkia më e mirë, që realisht deri tani eksperjenca ka treguar për shkak të zyrës kuptohet që kjo referohet bashkisë Tiranë ndoshta edhe për shkak të kompetencave dhe të ardhurave, se në fakt të 61 bashkitë ose të paktën ato bashki që kanë kthyer përgjigje deklarojnë që nuk kanë një zyrë të tillë, por mungesë fondesh, investimesh dhe strukture brenda. Dhe përpos kësaj duam që në fakt që të ngrim minimalisht 2-3 zyre së bashku me orientimin dhe këshillimin ton, zyra për mbrojtjen e konsumatorëve në bashki të cilat do të jenë të interesuara dhe realisht nga të gjitha bashkitë ka pasur interes maksimal. Në përfundim pastaj duam gjithashtu edhe dhe jemi duke hartuar dhe një manual për konsumatorin vendor, sepse fuqizimi I konsumatorit nëpërmjet ndërgjegjësimit automatikisht bën që dhe njësitë e qeverisës vendore të jenë më efektive dhe eficiente në mbrojtjen e konsumatorit vendor.